Rrezikun nga izolimi si shkak i dëmtimit të aksit Rrëshen Bukmir, kanë ngritur në protest banorët e fshatrave të njësisë administrative Kaqinar të Mirditës. Banorët fajsuan bashkinë e Mirditës si përgjegjëse kryesore pasi pa u marrë akoma në dorëzim ky aks, është bërë i pakalueshëm. 512 veta ka kryetari i bashkisë këtu në bashki. Nuk e din 512 veta për Mirditë. Kjo është skandal. Dhe zona më e braktisme është zona Kaqinarit. I morën, deshtën me i marruin, në sajtë rezistencë të ujë, nuk e morën. Deshtën mos me i ban rrugën, nuk e a banë. Banë sikur dhe shisi ashtë gjenja rrugë sot. Edhe i futën edhe zjarën, se këta janë mjeshtrat, nuk paguin asë për zjarët që kanë futë ati. Për korupcionin që ashtë banë me atë rrugë, si janë marë lekë për atë rrugë, këtët në ashtëjnë të bashkia. Na nuk imi ekspert me përcaktu se kush e se si e tek. Na kemi një fakt, që sot rruga nuk ekziston. Nuk ka tumbin, asë një vepër arti nuk është rrugullu që kur është bëhatje. Sikur të këshin marrë një njëri të zakonshëm, ajo rrugë si shte artuhet. Janë shtu 10 km nga rruga ekzistuese, ma shumë. Prandaj, lutëm sot jeni këto, jeni mjaft, por nesët bëhan akuma ma shumë dhe mos lihet, sepse do kujtohen në prak zjedhive. Ne na kanë deviju rrugën, na kanë shtu 10 km, 5 me shku e 5 me ardhë, që çdo banore ka kosto më shpen këtë rrugë, do më thënë me naftën, me shmimet që kanë shku, ne kemi këtë pa përbalushme. Shirat e rëmbyshëm, që ka 5-6 vjetë, jo sot, por ne ngrejmë sytë nga shirë i shofim, u vra, do të rrim ke shpia, ose do të prenetojmë hotelin. Pra do i kërkoj firmës, sa do të bani me ne e vla, shkur, kini prunja 2 makineri, mi gjeja mi la faqet. Kam thane e thone edhe 10 vjetit, nuk mathet pela me krane, ajo rrugë me rrasë zotin tokë nuk bëhet. Pra, menoj e mena, ato lek që keme i hajgju për me bëhat rrugë, hajda vla, na banurën, kalim rrugës vjetër, shkojmë punë tonë, na letë shkojmë ke shpia jonë. Pas protestës para bashkisë të cilet morën një gjysëm përgjigje që rruga do të rindërtohet, protestuesit ju drejtuan firmës turken nga ku përballen me përfaqësuesin e firmës Dem Neziri, i cili theksoi se ka nisur puna që rruga të kthehet sipas kërkesave të banorëve. Ka thënë se do fillojnë puna dhe shirat e dimrit nuk do ta zgjat rrugën pas përfundimit. Ne shkëtim të bëjmë për herë kohë, 6 vjetë që bëjmë shqit interëror kimi. Nëse kene në i gjo kështu për këtë transmitu, do ja transmitoj. Nuk, për mu e dhe, unë japë shqit mesaj. Puna ka fillu dhe nuk... Unë japë shqit mesaj. E sa të përfunoj, mos i hargjo se të lekë me bon ato vepra arti, se ajo të filloj nga zero kret, ajo të vlanë apanë urë, të shkojmë punë torë, nësë du, mas falë, nuk du. Protestuesit o zotuan se nëse rruga nuk nisë të ndërtohet, të hënën e ardhshme do të blokojnë punën për prodhimin e energjisë.